bën një vizitë, sa i përket problemit të hundës, thotë doktor, thotë në këtë moment nuk mundem sepse kam punë, do kthehem prapë në Kanada, por do t'ju kontaktoj nga atje për të lënë një termin sa i përket operacionit. Dakor, i themi, na merr në telefon, thotë e cakton terminin, vjen për operacion. Kur vjen për operacion, doktor thotë unë me që po i nështrohem ndërhyrjes së periudhës hundës, dua ta bëj thotë edhe estetikën, me kërkesë të bashkëshortes. Gjithmonë thotë e kam pasur ëndër për ta bërë, dhe bashkëshortja më tha me që po i ndërhyn, bëje. Çka do të thotë kjo? Që sot nuk ka më ndarje të moshës në 73 vjeç, në moshat e mesme apo në moshat e reja. Sot tek meshkujt rekomandohet prej moshës 16 vjeçare, ndërsa tek femrat prej moshës 15 vjeçare. Për shkak se procesi i rritjes përfundon. Nga ky moment më asnjë lloj problemi sa i përket pjesës estetike të hundës. Ndërsa tek fëmijët, operacioni estetik i laprat të veshëve rekomandohet para se të hyjë fëmia në shkollë. Për shkak se është rritur jashtëzakonisht shumë fenomeni i bullizimit, edhe për të shmangur këtij fenomeni, rekomandohet të bëhet para se të hyjë në qedh ose para se të hyjë të paktën para se të hyjë në shkollë, bëhet jashtëzakonisht mirë mbahen fashat 7 deri në 10 ditë. Dhe lejohet, nuk është asnjë lloj problemi. Asnjë lloj problemi. Është shumë e rëndësishme me shmangur fenomenin e bullizimit. Përpara, ndoshta edhe për shkak të patriarkalizmit, fëmijët kanë qenë më të dëgjueshëm. Kur prindi ka thënë që do të shkosh në shkollë, do të dëgjosh arsimtarin, nuk do të bësh problem, nuk do të fysh të tjerët, kanë qenë më të dëgjueshëm. Sot për shkak të rrjeteve sociale është rritur jashtëzakonisht bullizimi, edhe fëmijët po ankohen shumë, po mbyllen, po i humbin vetbesimi. Bëhet operacione dhe nuk kanë pastaj problematik më. Shkojnë me shumë kënaqësi. Dhe kur jemi tek mosha, po flasim specifikisht për hundën, në këtë rast, ka pacientë të cilët vinë në moshë të hershme, sikur ajo që e përmendëm pak më herët, 15-16 vjeçare? Shumë. Me të vërtetë. Edhe në vendin tonë? Po patjetër. Kam një familje, nuk po bëj ata që mund të ndjekin dhe mund ta dinë, kanë qenë 4 motra. I operoj 2 motrat fillimisht, pastaj kur vjen motra e tretë, për ta kryer operacionin vjen edhe ajo. Ajo ka qenë 14 vjeç. Edhe thoshte unë nuk dua të shkoj, thotë. Dua të operohem edhe unë. Po je e vogël, çfarë problemi ke? Nuk e ke hundën keq. Unë thotë nuk marr frymë fare me hundë. Si s'merr frymë? Kur bëj vizitë, i tregoj me endoskopi dhe shikojnë prindrit ngelen keq sepse e kishin anashkaluar fëmijën e tyre. Dhe pas një viti vjen vajza për të operuar, me njëherë pas operacionit vendosin tampona që merr frymë me hund, kur zgjohet nga anestezioni, vajza filloi të qaj nga gëzimi që po merr frymë. Mos flasim pastaj për pjesën estetike, që thotë doktor ti mua ke ndryshuar 2 herë, kam lindur përsëri. Spari sepse po marr frymë lehshëm, dhe s'dyti se unë kam bërë hundën e ëndrrë të cilën e kam pasur. Patjetër. Gjithsesi, ka pacient tani që vinë për çështje më puro kështu estetike. Dhe ndoshta edhe që nuk është se kanë të nevojshme.